Ajeti 101 i surës Jusuf sipas përkthimeve të jugosllavëve. Edhe posterin e keni live YouTube, Kurani ka zbrit për Ben Blushin, germat e librit për të mëshuar. Mua nuk më ka ra në duar libri i Ben Blushit, mirë po nga ajo që paraqitet nga vetë Ben Blushi, me titullin e librit "Jam musliman", ai ngërthen diçka që duhet të pranojmë, botën e tij, perceptimin e tij dhe çfarë nënkupton me atë "Jam musliman". Musliman, nuk është kundër musliman. Unë jetoj me musliman. Ata më rritën. Ata mësuan çfarë është mirë e çfarë është keq. Ata mësuan si të dua. Unë i dua të gjithë musliman. Xhamia e muslimanëve që më rritën ishte familja. Zoti i tyre ishte dashuria. Feja e tyre ishte nderi. Unë jam po aq musliman sa ata. Gjyshja ime ishte musliman. Gjyshja e fëmijëve të mi është musliman. Unë besoj se muslimanët shqiptarë janë muslimanët më liberalë të botës. Dhe ky libër i dedikohet pikërisht atyre.